Të nderuar miq të emisionit Target, mirëmbrëma. Institucionet e Kosovës në bashkëpunim me bashkësitë fetare të vendit në për tryeza publike dhe komisionet përkatëse të qeverisë dhe kuvendit janë në proces të amandamentimit të projekt ligjit për bashkësitë fetare. Ndërkohë që ka kërkesa imediate për miratimin e këtij projekt ligji në mënyrë që të rregullohet statuti i bashkësive fetare në Kosovë. Për më tepër, rreth kësaj teme, sonte do të diskutojmë në studio me Labinot Maliqin, teolog islam dhe imam. Mirëmbrëma dhe mirëserdhët. Teuta Haxhiu, deputete, përfaqësuese e Komisionit për të drejtat e njeriut, liritë fetare të tjera. Mirëmbrëma dhe mirëserdhët. Mirëmbrëma, mirëserdhët. Po ashtu dhe Don Shanzefi, doktor Don Shanzefi, kancelari i Treasurisë të Kosovës. Mirëmbrëma dhe mirëserdhët. Atëherë, pa humbur kohë, fillimisht do ndjekim një kronik me ato se çka është diskutuar në Komisionin Parlamentar për këtë çështje, pastaj fillojmë bisedën në studio. Bashkësia Bektashi e Shqipërisë kërkon që Kosova ta plotësojë dhe ndryshojë ligjin për liritë, sipas të cilit aktualisht njihen 6 bashkësi fetare. Për këtë u interesua edhe Edmond Brahimaj, kryegjyshu i kryegjyshatës botërore bektashiane, i cili takoi grupin punues për shqyrtimin e projekt ligjit për ndryshimin dhe plotësimin e ligjit numër 2 për liritë fetare në Kosovë. Po mundohemi që të organizohemi dhe të fitojmë të drejtat tona kudo që jemi. Edhe kjo është një detyrë jona që të vim te juve, të kërkojmë ndihmën tuaj që edhe Komiteti Bektashian të japë rolin e vet këtu në Kosovë, të jetë faktor paqe, mirësie, dashurie. Antarët e këtij grupi u shprehen të gatshëm që të bashkëpunojnë për plotësim ndryshim të këtij ligji sa i përket komunitetit Bektashi. Ne kemi tash punën me punu brenda e komisionit, edhe nesër kemi komision, ne do të punojmë deri fund me bënë një ligj sa më mirë edhe për juve edhe për Republikën e Kosovës. Për me rregullu me ligj, nuk mund të themi ne që nuk është disponimi, por ne po dojmë e bëjmë mënyrën më të mirë, të mundshme. Në qoftë se ndryshohet ligji bazik i neni 6.d, ju lejohet krijimi i komunitetit Bektashi që të jetë i pavarur dhe të punojmë një platformë apo siç punoni ju në Shqipëri. Kultura dhe tradita jonë një këtë komunitet fetar dhe meritat e tij. Komisionin që nga mandati i kaluar ka pranuar ftesën nga komuniteti Bektashi në Kosovë në mënyrë që të regjistrohen të veçantë. Pengesat juridike kanë qenë atë që ai ka qenë pjesë e tarikateve, siç e thanë kolegët këtu, dhe për me u nda nga aty duhet rregullohen disa çështje. Për shkak që kërkesa është të jetë domethënë pjesë e bashkësive fetare që njihen historikisht domethënë si pjesë e Kosovës, a ekzistojnë dokumente domethënë që dëshmojnë si komunitet prej çfarë kohe janë të vendosur në Kosovë. Komuniteti Bektashi ekziston prej vitit 1700. Historia e kryegjyshatës botërore bektashiane, që prej 91 vjetësh është me qendër në Shqipëri. Ky tarikat ka mbi 150 milion besimtar. Atëherë, zënja Teut, ndoqëm kronikën, pam se një përfaqësues të Bektashive, përkatësisht kryegjyshi i kryegjyshatës botërore të Bektashive nga Shqipëria, i cili shpreh shqetësimet e tij dhe kërkesat e tij, mirë po përpos Bektashive që do t'i kthemi pas me një intervistë që kemi me Edmond Brahimaj, kryegjyshi i kryegjyshatës botërore të Bektashive, dua të di se sa ka kërkesa të komuniteteve tjera fetare që të ngriten në nivel të bashkësive fetare. Do të thotë, sfari për gjithë qytetarët dhe interesimin e tyre, projekt ligji në fjalë është një projekt ligj që ka mbetur nga ligjet të cilat kanë pas të bëjnë me përfundimin e mbikëqyrjes së pavarësisë së Republikës së Kosovës, edhe është kërkesë e vazhdueshme edhe në raportin e progresit që ne të përfundojmë ligjin për plotësim ndryshimin e ligjit, i cili është pra ligji bazik i miratuar në 2007. Komisioni jon e ka shqyrtuar do të thotë në parim, njëkohësisht e ka përcjellë në seancë dhe ligji ka kaluar në parim që nënkupton, i është dhënë drita e gjelbërt nga Kuvendi i Kosovës dhe kthehet në punën e komisionit. Dhe tani në komision ne kemi një procedurë, do të thotë jemi të obliguar të mbajmë dëgjimet publike
Dhe ne kemi mbajt një dëgjim publik, kemi pas brenda atij takimi të gjithë aktorët, konsideroj të gjithë përfaqësues të bashkësive fetare, dhe një ekip, do të thotë një numër të konsiderueshëm që konsideroj që nga ai takim kanë dalë disa rekomandime dhe ne megjithatë cilat janë rekomandimet këtyre takimeve? Kryesisht janë diskutuar dy kërkesa, dy amandamente të Qeverisë Republikës Kosovës, që kanë qenë më të diskutueshme gjatë dëgjimit publik, një që ka të bëjë me regjistrimin e bashkësive fetare, ku në kuvend ligji ka kalu, do të thotë, pak këto kërkesa dhe kërkesat kanë ardhur në komision që na tani në grupin punues pra t'i shqyrtojmë ato dhe është diskutuar pikërisht edhe me gjithë përfaqësuesit. Regjistrimi i bashkësive fetare nën kupton sipas do të thotë numri i anëtarëve për të regjistruar një bashkësi fetare në ligj është 50 anëtar. Sipas propozimit të qeverisë. Propozimi i qeverisë është që të hiqet numri prej 50 anëtarëve dhe kjo është diskutuar një prej kërkesa, do të thotë, është diskutuar me gjithë pothuajse aktorët që kanë qenë aty dhe nuk kemi pas ndonjë problem, megjithëse ka pas edhe preferenca tjera që numri me qenë 250 apo dikush ka propozuar edhe 2000 apo 5000, thjesht i kemi disa rekomandime, po në fundit ne i marrim gjitha rekomandimet dhe mbledhemi si komision, sepse është e kuptueshme që gjithë deputetët nuk janë të fushës, nuk do të thotë që unë personalisht nuk është që kam një uri shumë të mëdha dhe është krejt e kuptueshme që deputet vinë, do të thotë, nga partitë ndryshme politike, po megjithatë nuk do të thotë që janë të fushës. Dhe për këtë arsye do të thotë mbahen dëgjimet publike dhe diskutim tjetër që është më shumë është diskutuar ka qenë edhe çështja financimit, që qeveria ka kërkuar që të hiqet, do të thotë qeveria pra mos i ndalohet aty shkruan neni që qeveria e Republikës Kosovës nuk financon bashkësitë fetare, në fakt edhe me kushtetut, me hije krejt. Në fakt kjo edhe me kushtetut është e rregulluar. Nëse ndonjë kërkesë e arsyeshme vjen prej komunitetit, e llogarit që mund ta subvencionoj. Por nuk ka pas diskutime të tjera me përjashtim të komunitetit të tarikateve. Përfaqësuesi i tarikateve, zoti Lulzim Shehu, i ka pas disa kërkesa që është i vetmi që neve na i ka sjell me shkrim edhe pas dëgjimit publik. Do të thotë dhe tani gjatë diskutimit ka dalë edhe komuniteti bektashian që kanë kërkesë për të regjistruar si bashkësi fetare. Aktualisht, sipas ligjit bazik, ne kemi 5 bashkësi fetare. Me projekt ligj, që ky është projekt ligj, derisa merë për formën e prerë, do të thotë të bëhet ligj, pra janë 6 bashkësi fetare në Kosovë që tani kërkesa prej komunitetit bektashian ka ardhur që edhe ata të jenë bashkësi fetare. Me bektashian, 6. Bektashian 7. Që ata pretendojnë. Por në ligjin bazik, ajo që është diskutuar me përfaqësuesin që ka ardhur nga bashkësia bektashianëve prej Shqipërisë, për neve, këtu e tham, ka qenë një takim shumë i shpejt, do të thotë, thjesht nuk kemi qenë shumë të njoftuar, realisht jemi njoftuar para dikun ka ora 1 ditë përpara dhe e ka ardhur i nderumi në takim, ne kemi diskutuar mirë, po megjithatë kemi pas edhe përfaqësuesin e bektashianëve, komunitet bektashian gjatë dëgjimit publik në kuvendin e Kosovës. Krejt këto për opinionin janë diskutime dhe në fund kthehemi prap punës dhe nëse ne e shohim të arsyeshme prap thrasim dëgjime publike dhe jemi shumë të interesuar që ta bëjmë një ligj të zbatueshëm dhe nuk është interesimi jonë për ta bërë një ligj sa për të thënë. Megjithëse është kërkesë thash e vazhdueshme. Shkurt dua zoja deputete, pastaj do vazhdojmë bisedën me ju. Djetë se në Kosovë ka dhe pjesëtar të komunitetit kishës ortodokse. Në për dëgjime publike me sa di unë ata nuk kanë marrë pjesë deri më tash. Ju. Edhe se keni mendu se megjithatë edhe ata duhet përfshirën edhe të subordinohen këtij ligji.
Thashtë edhe njëherë, në dëgjime publike, thirën janë thirë të gjithë, po thjesht nuk kanë pas, edhe kisha ortodokse serbe nuk ka pas përfaqësues, a ditë me sa diun, i kemi prit në është thonë që po vinë, nuk kanë ardhur, po me gjithë ato janë edhe deputet që kanë amandamente. A kanë shpirë deputetet serbe interesim për këtë? Po, kanë numër shumë të madh, bile një prej komuniteteve. Janë shumë kërkesa që 3 prej kërkesa ne i kemi refuzuar sepse janë, do të thotë, shpesh herë vinë amandamente të cilat çka nuk janë konform ligjeve dhe kushtetutës së vendit, ne nuk i diskutojmë. Po cilat kanë qenë megjithatë të dim? Sinqerisht tash amandamentet e tyre nuk i kam, mirë po i kemi pranuar 11 prej amendamenteve, të cilat kanë pas të bëjnë me çështjet teknike, mos them, ose gjusore, thjesht në gjuhën shqipe shkruan një term tjetër, në gjuhën serbe tjetër, në gjuhën angleze diçka tjetër. Por në fakt nuk janë gabime, janë gabime më shumë që munden mu përmirësu për shkak të përkthimit jo të duhur, por që nuk i atakojnë ligjet në Kosovë dhe kushtetutën e vendit. Të tjera që nuk janë në frymën e kushtetutës së Republikës Kosovës, normal se nuk i pranojmë dhe as që i diskutojmë këtë. Atëherë, labinat në dëgjime publike përfaqësues të Bashkisë Islame në vazhdimsi kanë qenë pro këtij amandamentimit ligjit, me sa kam parë dhe kam lexuar, dhe janë që ky ligj të fuqizohet sa më shpejt. Cilat janë pritjet e juaja si përfaqësuesi i komunitetit musliman se ky ligj do të ndikojë në mirë rregullimin e komunitetit fetar që përfaqësoni? Fillimisht, ky projekt ligj ka qenë kaherë i nevojshëm për gjitha bashkësitë fetare në Kosovë dhe shfrytëzoj rastin që ta falenderoj posaçërisht deputetin që është e pranishme, por edhe ata cilët janë pjesë e komisionit, misionet diplomatike dhe gjithë ata cilët kanë kontribuar që ky projekt ligj të fillohet dhe të punohet rreth tij, dhe padyshim se ka qenë shumë i nevojshëm dhe është një lajm shumë i mirë dhe është diçka për të lavdëruar dhe për të çmuar, dhe padyshim se jemi shumë mirënjohës për punën që është duke u bën në këtë drejtim. Si projekt ligj, natyrisht se deri tash të bashkësitë fetare nuk kanë figuruar askund, nuk kanë pasur adresa, mos të themi kanë qenë ilegale, por ky projekt ligj është jashtëzakonisht i rëndësishëm për gjitha bashkësitë fetare, sepse me këtë projekt ligj këto bashkësi zyrtarizohen dhe figurojnë në emër të shtetit, dhe padyshim se çdo gjë fillon të bëhet më mirë se sa që ka qenë më përpara. Kurse neve, unë se imam i Bashkisë Islame të Kosovës, besojmë fuqishëm se liritë për të praktikuar besimin, liritë për të besuar dhe për të praktikuar, padyshim se janë të garantuara me gjitha konventat ndërkombëtare, dhe ky ligj pothuajse e ndihmon që besimtarët, pavarësisht besimit që ata e kanë, pavarësisht bindjeve, i ndihmon dhe ja siguron dhe ja garanton praktikimin e lirë të fesë së tyre. Këtë e garanton edhe kushtetuta? Absolutisht. Po ky projekt ligj vetëm se e fuqizon këtë çështje, sepse bëhet fjalë konkretisht për besimtarët, për bashkësitë fetare. Natyrisht se si projekt ligj ka ato mangësitë e veta, por ajo çka konsideroni si mangësi kështu që brengos komunitetin musliman? Po ajo që ne dëshirojmë është që komisioni, antarët e komisionit për liritë fetare, është që ta studiojnë mirë çështjen. Ta studiojnë mirë këto komunitete që po synojnë të bëhen antar bashkësi në vetvete brenda këtij komisioni. Të studiojnë të kaluarën e tyre, historikën e tyre, se çfarë besojnë në vendet tjera të lindjes, këto bashkësi, cila është praktika e tyre, a ka pësuar dëm ndonjëherë dikush prej këtyre bashkësive fetare. Po në veçanti ajo çfarë unë kisha sugjeruar është shtetin austriak. Atje Bashkësia Islame figuron dhe është regjistruar në shtetin e Austrisë që mbi 100 vite.
Pra është një model i jashtëzakonshëm që të komunikojnë me shtetin austriak dhe ta shohin se si funksionon bashkësitë fetare në shtetin e Austrisë dhe në shtete tjera përreth brenda Evropës, dhe kjo padyshim se duke marrë mostra të ngjashme për çështjen konkrete që e kemi, vetëm se e pasuron, sepse kjo është fillimi. Më falë se ndërprej, Lavineo, ta konsideroni se deputetët dhe organet kompetente duhet të bëjnë hulumtim më të thellë për shkak se komunitetet që duan të bënë në nivel të bashkësive mund të paraqisin ndonjë rrezik për vendin, apo pse duhet ta ngrisin këtë shqetësim deputetët dhe institucionet? Po, sektarizimi asnjëherë nuk i ka pru dobi asnjë vendi, historikisht është e bërë e ditur kjo gjë. Prandaj sektarizimin brenda kësaj shoqërie tepër të vogël që jetojmë këtë vend ton të mrekullueshëm, duhet ta ruajmë që të mos sektarizohet, të mos ndahet. Domethënë ne duhet të kontribuojmë unitetit shoqërisë e jo sektarizimit të kësaj shoqërie. Pra marrja e shembujve në botën perëndimore, në veçantë në shtetin e Austrisë, si funksionojnë bashkësitë fetare, kjo do ta pasuronte këtë komision dhe idetë e tyre, qëllimet e tyre, në veçantë punën që janë duke kryer, një punë të mrekullueshme. Që ne nuk kemi asnjë vërejtje serioze, por ajo çka ne dëshirojmë është që të bëhet një punë e mirë, një herë e mirë, që të mos ketë nevojë për vite të tëra që të amandamentohet ky ligj. Atëherë, Don Shan, se keni pa gjithë këtë, edhe këtu që u diskutuan edhe ju përfaqësuesit e juaj, përkatësisht Fatmir Koliqi në një tubim publik ka thënë që duhet sa më të parë të bëhet statuti i bashkësive fetare. Sigurisht ai ka thënë këtë sepse ka qenë edhe ai përfaqësues Kishës Katolike dhe ne parim, siç kemi thënë edhe më parë, ky projekt ligj, siç për shumë këtu për ligjt fetare në Kosovë, duhet të miratohet mandje edhe sa më parë duke patur parasysh rrethana dhe kontekstin edhe politik, edhe fetar, religjioz, edhe të vështirëve të tjera që ngulitin këtu në Kosovë sa më parë të rregullohen edhe me ligj. Domethënë çështja fetare të rregullohet me ligj. Sigurisht se kjo është rrjedh nga Kushtetuta e Kosovës, e cila është shumë e qartë dhe dan laicitetin për i bashkësive fetare, sepse është shtet laik, kështu që kur e kemi parasysh historinë e lirisë fetare, me si themi më parshëm, atëherë absolutisht sjell një përpastësi e madhe dhe ndihmë shumë të sigurt edhe me këtë ligj. Unë personalisht kam qenë disa herë në për studiu të Televizionit të Kosovës, rreth ligjit fetar, edhe mandej kjo çështje ka shkuar deri në Vjenë, 5 ditë është diskutuar, edhe siç e pash këtë versionin e fundit, jashtëzakonisht, si të them, i reduktuar apo i zvogluar dhe pothuajse nuk e njoha si të them fare, sepse shumë çka ishte vështirë nga versionet që kanë qenë më parë. Cilat janë vërejtjet e juaja dhe komunitetit që përfaqëson? Okej. Sigurisht se ligji gjithmonë mund të jetë më i përsosur, më i mirë, por ne nuk kemi diçka të veçantë përveç që japmi aprovimin tonë që sa më parë të aprovohet pikërisht ky ligj të jepet parlamentit për aprovim. Kështu që në tënësi, unë them se kalan dhe nuk kemi do një vërejtje të madhe që do të... Si e shihni propozimet e qeverisë për financimin e bashkësive fetare? Kjo një çështje shumë delikate, edhe ne, si të thush, bashkësitë fetare, unë flas për Kishën Katolike, ne nuk kemi qenë asnjëherë të sponsorizuar këtu në Kosovë. Kështu që ne kemi kuptuar se... A do t'i kontribonte të mirës së përgjithshme shoqërore financimin në forma të ndryshme nga shteti të komunitetet fetare, jo vetëm komunitetit katolik, por gjitha komunitetet. Apo mund edhe ndoshta edhe të keq përdoret politikisht apo? Unë nuk jam në të kuptimin profet që do të dhja përpara, por sigurisht se i ka përparësitë e veta, por i ka edhe mangësitë e veta, edhe shteti për kishës duhet jetë i ndarë, ose i bashkësive fetare duhet jetë i ndarë. Tani, në një Kosovë
tepër të varfër, ta rendojmë edhe buxhetin në të kuptimin e mirave, punëtorëve dhe kështu, po më duket diçka paksa tepruar, sepse ne nuk jemi, siç e përmendi edhe këtu i nderumi i Bashkisë Islame, nuk jemi një shtet ashtu që ekonomikisht qëndron fuqishëm, një Austri, siç u përmend fjala, që të financonte. Kështu që me vjen mirë që këtu është futur, ose qysh në Vjenë, ose në Prishtinë, në ato takimet tona që shteti i Kosovës, duke parë një arsye, bie fjala për çështje karitative, për çështje kulturore, siç janë objektet me rëndësi të veçanta historike, restaurimet, edhe rindërtimet, arkeologjia për shembull e Kosovës që ka gjithkund, bie fjala kishat e antikitetit, e vjetrit, që nga koha e Konstantinit Madh, Justinianit deri më sot, ose xhamit që kanë lanë ato që kanë një vlerë rinë, ndërhyn shteti, dhe shteti këtu ka filluar jashtëzakonisht të kyçet, do të thotë, në kulturë dhe duhet të lavdërohet, sepse edhe me buxhet që ka Kosova të vogël, mundohet bashkitë fetare të ndihmojnë. Kështu që një subvencion, siç u përmend edhe këtu, fjala nga nderumi nga deputetja jonë këtu, do të ishte i mirë se ardhmë, sidomos kur kemi të bëjmë diçka që është ngjashme, nuk është ngushtësisht, do të thotë i lidhur fondi me fe, por është i lidhur me kulturën përgjithësi dhe Kosova është e gjarë dhe ne këtu si shqiptarë sigurisht do të dalim ndihmë njëri tjetrit. Kështu që nuk ka diçka të veçantë që unë do të shihja. Jo jeni deputete e Kuvendit Kosovës, por jeni edhe përfaqësuese e partisë politike që përfaqëson edhe kryeministrin e Kosovës, nga Aleanca për Ardhmërinë e Kosovës. Pse ka konsideru të rëndësishme qeveria me gjithë forma me ndihmu bashkësitë fetare? Jo, nuk është çështja që qeveria... Propozimi ka qenë mu hjek sepse në fakt vetë neni aktual që është shkruan, do të thotë Republika e Kosovës, qeveria nuk i financon bashkësitë fetare. Nuk i financon, shkruan nuk i financon. Dhe tani kërkesa është që me u hjek krejt, mos me ekzistu fare. Dhe këtu nuk kemi pas në një dilemë as nga dëgjimi publik. Unë konsideroj se këto dy propozime nuk janë diskutu në mas të madhe dhe me gjitha ta nuk është kërkesë imediate që pa tjetër këto dy ligje... Për shambull, përfaqësues të kishës ungjillore, në falë, deputete, për shambull, janë kategorikisht kundër financimit bashkësive fetare nga qeveria, sepse sipas tyre, shteti mundet të bëjë selektime në financim, edhe ta konsiderojnë që amandamenti që qeveria nuk duhet të financojë bashkësitë fetare të mbetet. Të mbetet? Po. Po, edhe njerë në dëgjim publik, të në thotë nuk është që kanë pas ndonjë kërkesë të mbetet. Jo në dëgjim, po në flasim, sepse... Deklarat atjera publike që i kam kullimtuar. Po, konsideroj që shumica e bashkësive fetare kanë pas përfaqësues atë ditë në dëgjim publik. Tani unë nuk i kam të gjithë emrat, por me gjitha ta... Për zotri Artur Krasniqi, që ka kundërshtu kërkesën e qeverisë Kosovës, përfaqësues i kishës ungjillore të Kosovës. Do të kërkon me qenë, me mbet neni nuk i financon. Nuk i financon. Po pikrisht edhe heqja e nenit nuk i financon, nuk është që thjesht po i ndihmon asaj që i financon. Pra, vetë fakti që shkruan nuk i financon, unë konsideroj që është me një arsye pse me ekzistu përderisa nuk i financon. Po, nëse më lejohet, unë shumë qartë ju zoju kuptoj çfarë do dëshirojnë të thoni për publikun, pavarësisht ky ligj që do të miratohet, a do të jetë ai tekst do të jetë, bashkësitë fetare nuk financohen, që kuptohen nga qeveria e Kosovës. Unë dëshiroj vetëm të shtoj çfarë është të mundur, duke patur gjithashtu edhe një përvojë edhe me këto shtete të afara dhe kështu me radhë, ndoshta duke pasur parasysh Shqipërinë që kemi gjithashtu edhe i përbashkët që dan fondet për bashkësitë fetare, domethënë mund të ndajnë një fond, një subvencion relativ bashkësive fetare, atje ku ka nevojë që bashkësitë fetare
ata që e përfaqësojnë, do më thonë ligjërisht përgjegjësitë fetare, do të mund një shumë, si të them ashtu, relative që ta keni sa do pak ndoshta një ndihmë të vitit e parë dhe kështu me radhë. Kjo nuk nënkupton se shteti e financon do të përgjegjësitë fetare. Jo. Ka rrezik instrumentalizimi. Jo, sepse qeveria atë nuk mund të pretendon të bën kontrollat e gjithë financimit hyrje të dalet, sepse kisha edhe, kur po flas kisha, po në kuptoj gjitha përgjegjësitë fetare është ndan për shtetit. Shteti nuk mund të kontrollon çështjen e financimit përgjithësi, përveç nëse rastet është një krim i madh në shoqëri dhe kështu me radhë financimet, atë shteti merr atë obligim. Por normalisht nëse jep një fond, qeveria duhet të kënaqet me deklaratë përgjegjësve, të cilët janë liderët fetar që nënshkruajnë se ka shku për këtë fond, dhe nëse ka dyshime atë fond mund të kërkoj ku ka shkuar bie fjala, se si është shpenzuar fondi. Por për këtë do të thotë Kisha Katolike jep një mendim pozitiv. Do të thotë gjitha bashkimet fetare mund të dilet me një fond. Fondi që sa është e mundur si një ministri e vogël, po them ashtu, si zyre ligjore në të ardhmen që si nështë do të bjet fjala për zyren ligjore, dhe atëherë mund të rregullohet. Atëherë, sidomos bjet se Kosova dominohet për komunitetit musliman lavdinate dhe gjatë viteve të kaluara, për shembull, ka pasur mjaft diskutime, hulumtime të ndryshme që kanë publikuar për mjetet të ndryshme, të cilat në një formë ose tjetër ndoshta edhe kanë kontribuar terrorizmit global. Dihet se shumë shqiptarë të Kosovës kanë shkuar në vendet e Gjirit Persik dhe dihet si kanë përfunduar. A konsideroni, kam pas të ftuar këtu edhe përfaqësues tjerë të komunitetit musliman që konsiderojnë që ndoshta është më mirë që gjithë ajo brenda bashkisë islame të futet brenda umbrellës së shtetit, të jetë kontrolluar gjithçka, sepse kemi pasur edhe xhamia ilegale, ju e dini, madje ka pasur edhe hulumtime të cilat janë bërë dhe kanë rezultuar që ndoshta kjo është forma më e mirë e mundshme për me pasur kontroll gjithë aktivitetin e imamëve të ndryshëm në xhami të ndryshëm anë mbanë Kosovës. Po, urna lavdinat pastaj. Do thotë fatmirësisht si dukuri ekstremizmi është në rënje sipër, ose pothuajse është eliminuar tërësisht, vetëm se disa ata të cilët po dëshirojnë që të thithën fonde, po dëshirojnë që ta aktualizojnë këtë gjë të paqen. Sepse e dim se trendi kemi pasur disa organizata qeveritare që kanë operuar në Kosovë dhe janë pastisur pastaj sepse trendi apo ajo që ka bërë më aktuale këtë çështje negative, shumë të ndjeshme dhe shumë dëmshme për vendin tonë dhe shoqërinë tonë kanë qenë në vitin 2013-2014, atëherë kur kanë ajo vala e shkuarjes në Siri prej disa shqiptarëve musliman ignorant, cilët nuk e kanë njohur sa duhet fenë e tyre, sepse zakonisht ata cilët kanë shkuar atje kanë qenë njerëz të pakët me mangësi të mëdha ndaj fesë islame, sepse ai i cili njeh fenë islame asnjëherë nuk mund që t'i takojë një rrymë, një ideologji, një grupacioni të tillë, sepse vetë feja islame e ndalon dhe e kundërshton dhe e lufton këtë dukuri dhe çdo dukuri tjetër negative, në veçantë këtë dukurinë e ekstremizmit, sepse fetarisht krijuesi i gjithësisë kërkon nga ne që ne të jemi mesatar, pra as mos jemi prej atyre që e shtrëngojmë shumë, por as prej atyre që bëjmë tolerime të tepërta. Kontrollimi prej shtetit ndaj bashkisë islame, kjo nuk i kontribon bashkisë islame dhe as nuk i kontribon deradikalizimit. Edhe si më thon doktrinës e kam fjalën, do të thonë që me ka një kurikule ose një ajo që është e pranueshme dhe shumë e nevojshme është që bashkëpunimi mes shtetit dhe bashkisë islame të rritet dhe të fuqizohet dhe të jetë i vazhdueshëm. Dhe në këtë mënyrë mund të bëhet edhe deradikalizimi i atyre cilët vetë se kanë për brenda vetes bindje ekstreme. Dhe deradikalizimin nuk mund ta bëjnë ata cilët nuk janë njohës të fesë islame. Dhe gabimin më të madh cilët e bëjnë ata cilët japin fonde për të deradikalizuar ata cilët kanë ekstremizëm brenda vetvetes së tyre, janë që ju japin fonde atyre cilët nuk e njohin fare fenë.
deradikalizimi i disa muslimanëve ignorant mund të bëhet vetëm nëpërmjet njohësve të fesë islame, në veçanti prizve fetar, në veçanti muslimanëve. Pra, është sikur të mundohesh t'ja sqarosh një detyrë matematikore tepër të komplikuar një njeri i cili nuk e din as tabelën e shumëzimit. Kështu është që ti deradikalizon ata cilët kanë bindje ekstreme, dikush që nuk e njeh fare fen, apo nuk e din as dëshminë. Sa i ka kapacitetet për me absorbu brenda vetës Bashkësia Islame e Kosovës, përfaqësues të Bashkisë Islame, kur dihet se jetojmë në epokën e internetit dhe nga një dhomë vogël mund të klikojmë gjithka. Edhe dihet që për çudi, për shembull, disa prej atyre që përfaqësojnë këtë krah radikal, këtë krah ekstrem, kur i sheh ato klikimet në për YouTube janë jashtëzakonisht të mëdha. Po, nga kontaktet që unë kam me drejtorinë për antiterror në policinë e Kosovës, do thotë ajo e cila është në vëzhgim e sipër janë rrjetet sociale. Sepse këtu është ajo fushata e tyre për të bërë njerëzit e këqij ashtu siç janë të këqij vetë ata. Për të ekstremizuar dhe të tjerë ashtu siç janë vetë ata ekstrem. Për të abota keq kuptojnë në fenë islam ashtu siç ata vetë kanë keq kuptuar. Pra, policia e Kosovës është sipas qëndrimit të tyre dhe publik që e kanë, është se ata në vazhdimsi e bëjnë përcjelljen dhe vëzhgimin e rrjeteve sociale dhe komentet e kështu me radhë që bëhen nga ata cilët i përkasin kësaj ideologji. Apo shihni ju personalisht rezultatin këtë fushë? Jo, nuk po shohim rezultat, sepse nuk është duke u bërë deradikalizimi i shoqërisë. Dhe ne shohim se kjo rrymë ekstreme është në rritje dhe ata cilët po marrin fonde për t'i deradikalizuar, ata me workshope e me njerëz me kravata në për ato konferenca dhe seminare nuk luftohet ekstremizmi, nuk deradikalizohen njerëzit. Mirë po duhet shkuar ato ku është gjendja aktuale, duhet shkuar ato ku njerëzit ato ku buron pikërisht. Dhe ne dimë që disa komuna janë pak më tepër të ndikuara, sidomos ato komuna që janë më afër shtetit të Maqedonisë. Po, ka qenë një kohë po, sepse nga disa imam nga ai vend kanë ndikuar me ligjëratat e tyre dhe në rrjetet sociale që ti manipulojnë besimin e pastër të vendasve dhe vëllezërve tonë vendin tonë. Dhe do është me reagu, diçka pastaj po. Jo, dëshiroj vetëm të ndërlidhem me zotërinë dhe të them lidhur me ekstremizmin fetar, si po pranon edhe ai vetë. Islami këtu që... Jo ekstremizm fetar, se ekstremizmi nuk ka fe. Po, tash modo di dire, thonë latinisht, kjo në mënyrë të shprehur në pedim, se që beson në Zotin nuk mund të jetë ekstremist. Qoftë musliman, qoftë katolik, qoftë budist, qoftë ai don paqen në dashurinë. Por problemi me rinin, që me lëni të them hapur kësaj radhe, mendimin tim, ata që kanë bërë publik përmes faktorit politik, të jashtëm dhe të brendshëm, ambasadave të ndryshme deri edhe me Shtetet e Bashkuara të Amerikës, problemi është papunësia. Njerë të themi hapur në Kosovë. Emigrimi është faktori 1 i ekstremizmit. Me lejo të them edhe njerë, besimit, sepse ata po deklarojnë që janë musliman, edhe më shumë se ju që jeni hoxhallar. Ata janë ata të vërtetit që hapin anela. Këtë kjo bën papunësia. Mos shkollimi ide edhe kështu me radhë. Pra, Kosova duhet bën çmos të ngrit nivelin e punësimit. Nuk jetohet edhe me një rrogë aq të vogël në Kosovë. Ne kemi miq dashamir, na ndihmojnë dhe jetojmë më mirë sa pjesë e shoqërisë. Hapur për pranë këtu me televizion, është dhimbshme ti poshtë 30 të rejat vetëm me mjetet virtuale, me botën virtuale, me telefona, me televiziona, me thashe thema, bredhen andej këndenje për qytet, nuk e shohin një të arme dhe kështu. Pra, faktori politik, pa përjashtuar faktorin fetar edhe religios, do të çmos me bon, do kthehet të rive shpresa. Kosova po zbrazet, nuk kemi të ri. Dhe kjo si që dime në është publike, kemi në disa famulli bje fjale në Kosovë, që të ri 50% po thuja se kanë shkuar jashtë. Dhe këtë kjo është për arsye se këtu nuk shohin një perspektivë. Mjerisht, kështu që ne duhet të angazhohemi të gjithë dhe të hapim kontributin tonë. Sigurisht, dhe pa diskutim se Bashkia Islame e Kosovës duhet të shndrojë efort të shëndosh edhe të predikoj, si që themi ne, të vërtetën, larg ekstremizmit. Duhet të gjenë kurajën edhe
edhe si të them ashtu, ti tërheq ka vërtetat, ka paça, ka toleranca edhe kështu me radhë. Por nuk do të bën as Kishë Katolike, as Bashkia Islame, as Ortodoks, as kush, derisa në Kosovë ka një skashmërisht një varfëri. Mirë ju që komunikoni me botën e internetit dhe dini, ata shofe që shkoni për botë se si shkon, si ecet, e dini se tani edhe veturat i qojnë në Mars. Po, e dini këtë SpaceX, edhe tash si shqiptari shef, unë kam thënë gjithmonë, ne kemi natyrë të tillë, po pranoj edhe unë vetë, derisa ne nuk e kemi një shtëpi më të bukur se të gjithë, një vetur, një telefon, një vill, nuk jemi të kënaqur. Prandaj pak kënaqësia ka linë gjithë këto fenomene të këqija në Kosovë. Okej, edhe ju do t'ja rast pasaj thotë. Ajo çka do të shtoja në lidhje me ekstremizmin, është një diçka e pakëndshme, që e kemi thënë edhe në Washington kur isha vitin e kaluar. Me 28 nëntor vitit kaluar isha musafir në shtëpinë e bardhë. Pastaj pas ditën e 28 nëntorit kisha një takim zyrtar me mbi 20 përfaqësues në Departamentin e Shtetit Amerikan. Ku ka pas përfaqësues të zyrës të fesë dhe çështje globale, përfaqësues nga zyra koordinatorit për asistencë dhe Eurazi, përfaqësues nga zyra për drejtat njeriut e kështu me radhë. Ajo çka dhe ne atu në këtë takim në Departamentin e Shtetit u kemi bërë një përmbledhje të gjendjes aktuale dhe jetës fetare që është realisht që 18 vite në Kosovë. Po, se si funksionon dhe se si manifestohet besimi, sa kemi barriera nga shteti her pas here, a ka islamofobi në Kosovë dhe e kështu me radhë. Ajo çka neve që 18 vite si besimtar, po flas, ne si musliman nuk kemi të kënaqur dhe vazhdimisht neve na shqetëson, nuk ka javë që dikush nga krerët e shtetit nuk mbjell urrëtie ndaj komunitetit musliman me deklarata të ndryshme. Çka kanë thënë javën e fundit, masi po thonë nuk ka javë. Po hiç mëse që javën e fundit sot kryeministri i Kosovës në një prononcim për një gazetë amerikane, ai mirret me gratë cilët kanë bërë fëmijë kinse me komandantët e ISIS-it. Pra në Amerikë ai e shfryzon takimet ai shfryzon. Ajo është një i nderuar, ajo mund të jetë e vërtetë, ato do të dërgojmë me ksia. Po, atë çka do të pa ditë, një të vërtetë. Ai ka menduar në atë formë kryeministrin se ka thonë atë, sepse edhe unë e dëgjova atë dhe ajo një faktor. Do të për opinionin. Po. Oni faktor. Të plot ata çka do të thonë pastaj kryeministri, deputetët, zyrtarët e shtetit mund të mendojnë çka dojnë. Me që e përmende kryeministrin, a mundesh me përmende në fund çka ka thonë, që të di për opinionin, mos të mbetim bash opinionit tash. Ajo kjo deklarata e tij është e përkthyer dhe është shpërndarë në portalet e Kosovës. Pra nënkupton se ai në fjalimet e tij, në takimet që ai ka në Amerikë tash që ka shkuar në lutjet e mëngjesit, ai mundohet që ta shesi vlerë të Kosovës luftimin e ekstremizmit, sepse nuk ka se çfarë të krenohet me diçka tjetër përveç se luftimin e ekstremizmit. Luftimi e ekstremizmit nuk është keq apo jo? Nuk është keq, mirë, po nuk është një diçka që ne duhet të mburremi. Nuk është diçka që ne duhet të mburremi, sepse kjo derisa ekziston mos kaq të madhe, kjo është edhe si rezultat i mos punës qeverisë që ka lejuar të zhvillohet kaq shumë dhe të bëhet. Ajo çka desha të them është në takimet që ne kemi pasur në shtëpinë e bardhë në Departamentin e Shtetit, e kemi përmendur islamofobinë që bëron nga disa zyrtarë të shtetit, nga një pjesë e shoqërisë civile, nga disa gazetarë, të përfshi një pjesë të madhe televizioneve që janë më të njohura në vendin tonë. Por kjo islamofobia që është në rritje, që 18 vite, kjo i kontribon edhe ata cilët janë sa do pak ekstrem në vetveten e tyre, kjo vetëm se ja ushqen dozën e ekstremizmit. Pra, me islamofobi ushqehet doza e ekstremizmit në shoqërinë tonë. Pra është një diçka që duhet ta kundërshtojmë. Pra, nuk është që edhe shoqënia nuk është duke ecur rrugën e drejtë, qoftë politika, qoftë mediat, që nuk janë të kontribuar luftimit të ekstremizmit, por rritjes. Ne japim rastin doktetës, pastaj po. Do të thotë e kemi nisë një temë. Jo, me që e tha, po ta e prasi për agim, pastaj kthehemi te. Do të thotë spari për mua është diçka që të thush mos me luftu ekstremizmin, edhe është ma tepër nga përfaqësues të bashkësisë islame këtu,
edhe gjithë akterët, gjithë konsideroj se cila nga bashkësit që është pasuri e Kosovës, bashkësit fetare, që i kemi pasuri edhe të kulturës në Republikën e Kosovës, e aq më tepër në një deklarat që unë nuk e kam lexuar, por tani ju them që është e sakt, është një raport, kryeministri nuk flet asnjëherë pa pas bazë e pa pas fakte. Ka qenë java internetit, unë personalisht kam marrë pjesë në një konferencë që është organizuar nga disa organizata dhe nga Ministria e Arsimit, Ministria e Punëve të Brendshme, e Mirëqenies, e Shëndetësisë, dhe e kam dëgjuar që janë mbi 100 gra. Është një raport që tash mund të gaboj për me thënë se ku është publiku, por është fakt nga institucionet e Republikës Kosovës, që janë mbi 100 gra, të cilat kanë shku, do të thotë nga Republika Kosovës, sigurisht Ministria e Punëve të Brendshme i ka këtu pas një dyshim, që kanë shku në Siri dhe ju kanë vrarë burrat atje, kanë fëmijë që kanë marrë me veti, dhe kanë fëmijë që kanë lindë atje. Në Siri. Kjo është fakt. Këto janë dhëna të institucioneve të Kosovës. Dhe çka është tjetra? Këto pikërisht nga institucionet i kam edhe këto të dhëna që kanë kërku, ato gra, kanë kërku me u kthy në Kosovë. Dhe tash, unë nuk e di mënyra, rruga, do të thotë dhe probleme që janë për kthimin e tyre. Në rregull. Po dalin një tjetër, Labinot. Po, vetëm se jo, Labinot duhet të kesh kujdes, sinqerisht, po them, sepse sikur të flitet për diçka që nuk ekziston, por unë personalisht pa deklaratën në atë konferencë nga përfaqësues të Ministrisë së Punëve të Brendshme, e kam dëgjuar që janë mbi 100 gra që kanë marrë fëmijët në Kosovë me burrat e tyre që kanë shku atje. Tash për mënyrën që kanë shku, tha dhe nderuar nuk po flasim, por janë publike. Jo, për të mos e qitë qytetarët në lejthitje. Janë publike dhe tani ato gra kanë gjetë mënyrë, rrugë për me kërku pikërisht nga institucionet e Kosovës për mu kthy. Don Shani, dhe ato kanë fëmijë që kanë marrë me vete dhe që kanë fëmijë. Nuk e kam këto temë, nuk është temë diskutimit. Kjo po henët në këto tash. Jo, ka të bëjnë me subvencion. Jo, po i kam edhe një kronik për Bektashit në shu për çata. Sukun zgjedhë një minutë. Po nuk ka këtu që po shoh. Numërojnë. Po du të them. Me shumë respekt, jo vetëm respekt, me dashuri flas për gjithë vëllezërit e mi të besimit islam. Brenda dhe jashtë Kosovës. Ajo nuk do asnjë dyshim, asnjë fije, asnjë çik për thotë Shqipëri, sepse jem vëllezër dhe motra. Nuk më pëlqen të dëgjoj fjalën islamofobi, sepse nga kush 90% mbi 90% jeni këtu të besimit islam keni fobi. Nëse duhet me thonë katolikоfobi ose krishterëfobi në të kuptimin, ju për kujt keni frikë? Keni frikë vetëm për ekstremizmit, kështu që nuk duhet të thuhet. Faktori ndërkombëtar, me lë të them, qysh me kohën e Rogovës, për para luftës për flas. Asnjëherë nuk ka shikuar se shqiptarët e Kosovës janë ekstremista. Na kanë përkrahur tash me lë, si shqiptarët e them, megjithëse nuk i përkas ti besimi. Por pafundësisht na kanë përkrahur dhe na kanë liru vetëm pipamjet kombëtare. Edhe sot kanë besim të mirë edhe në gjendje si musliman, po them nëse mund të shprehemi kështu, të evropianizuar. U shikojnë me shumë simpati në Kosovë, sepse është filozofia e krishterënimit të Evropës, që nuk e njeh shumë krishterënimin. Siç keni ju problem për shembull me lindje që si kuptojnë, ata kuptojnë shumë çka është kisha katolike ose çka është kristianizmi. Por megjithatë janë jashtëzakonisht tolerant këtu faktori ndërkombëtar dhe të plotësojnë shumë dëshira. Unë këtë mund të dëshmoj x herë dhe shumë takime që i kemi në këtu dhe gjithherë thuhet se këtu kur na shohin neve me zotni Recep Bojër me ekipin e vjetër të kur na shohin tu përqafuhet, pa jo jeni vllazën, gjithë kena dhënë një shembull jashtëzakonisht të madh. Kërkosh këtë dilemë, jo, besoj. Mos e zbeni me islamofobi. Labinot, një përgjigje me që 30 sekonda, pastaj do ndjekim një kronik për komunitetin Bektashi. Po, sa i përket deklaratës të kryeministrit në lidhje me këtë gazetën amerikane,
ne nuk po themi se nuk duhet të përmenden këto fakte. Jo, po janë fakte, mund me kërku... Faktë është se ata kanë hongër bukë atje, po nuk është që duhet më përmenden, hongër bukën s'ka. Që na mos me pas qytetarë Kosovës me shku mu vranë një shtet tjetër. Ajo çka unë po e kam deshti... Dhe duhet jemi gjithë për me luftu ekstremizmi. Dhe ky debat më në zgjat pa fundësi, pastaj deklaratat e tilla që nuk do të duhet ta luftojmë ekstremizmin. Deklaratat e tilla nuk e luftojnë ekstremizmin, këto ja prishin edhe ja dëmtojnë. A jeni për me luftu ekstremizmin? Po na e luftojmë se jo, na e luftojmë ekstremizmin. Po unë jam muslimane, lutem. Po në rregull, na e luftojmë. Nuk mundesh më thonë jo dhe ne. Po. Mirë, mos ta personalizojmë tash debatin, s'po ndohet. Ajo çka unë deshta. Po institucionet e vendit do duhet pra jo duhet bashkëpunoni me ne. Edhe bashkë pa po nuk keni të bëu. Ju në shteti apo në këtë aspekt po isha. Edhe unë jam një qytetare para se gjithash, para se me qenë deputete. Jam qytetare këtij vendit dhe jam muslimane. E veçani. Dhe në këtë rast të gjithë bashk, të gjitha bashkësitë që përmend edhe një herë, janë pasuri, janë kulturë e Republikës Kosovës dhe kemi treguar gjithë një shembull tepër të mirë për gjitha vendet e tjera. Ajo çka unë kërkoj. Dhe tani luftimi i ekstremizmit është diçka që është një problem i gjithë komunitetit musliman. Ajo që unë kërkoj është ta ruajmë së bashku imazhin e vendit tonë. E jo ta dëmtojmë. Deklaratat e tilla për gra fëmijët jetima këtu e dëmtojnë rrënësisht. Kudo që shkojnë përmendet vazhdimisht ekstremizmi dhe Kosova tjetë sinonim e ekstremizmit, kjo dëmtojnë skaqërisht. Edhe njerë, me kërku të dhënat faktike që i kanë institucionet e vendit që ekzistojnë, janë mbi 100 gra. Kjo është normal. Nuk është diçka që nuk ka bazë, por edhe në fakt nuk kemi qytetarë, as fëmijë tanë me i qunë në Siri, por do duhet i kemi këtu edhe t'i rrisim edhe t'i edukojmë na. Kemi edhe një kronik me përfaqësuesin e kryqëgjyshin e kryqëgjyshatës botërore, Bektashi, që duan të ngritën në bashkësi fetare, sikur edhe 6 bashkësitë e tjera, të ndjekëm intervistën e realizuar nga dhoma e lajmeve RTK-s, pastaj kthehemi pikërisht për këtë çështje në studio. Është një ligj përparimtar që përshtatet kohës ku të gjithë bashkësitë fetare kanë drejtat e veta për të përfaqësuar besimin e tyre, për të qenë të lirë në çdo moment, për të afruar njerëzve, për të afruar Zotit. Dhe kjo është një nismë e shkëlqyer e Kuvendit Kosovës. Po ne kemi ndodhur këtu për këtë arsye se ne nuk jemi përfshirë në këtë ligj të ri të bashkësisë fetare të tjera ku ata marrin pjesë dhe kanë drejtë të tyre, ku ne besi Bektashi po mundohemi që të argumentojmë që edhe bektashizmi është pjesë e këtij shteti, ka dhënë vlera të mëdha historike, patriotike dhe njerëzore, ka dhënë figura të mëdha të njerëzimit dhe të kombit shqiptar. Edhe prandaj ne po e bëjmë qartë që edhe ne kemi drejtat barabarta si një komunitet të tjera. A konsideroni se ky ligj do të acarojë paqen sociale apo do të ndikojë pozitivisht në këtë? Kjo ndikon pozitivisht për arsye se të gjitha besimtarët fetare do të përgjigjen ligjeve të shtetit që janë. Ne në bazë të ligjeve të shtetit do veprojmë. Ne nuk mund dalim kundër shtetit. Dhe çka do të ndikojë ky te komuniteti Bektashi? Bektashi që të njihet bektashizmi dhe të organizohet si gjithë komunitetet e tjera për dhënë dhe ai ato vlerat që ka si komunitet. Ndërkëtë si shihni rolin e klerikut fetar në parandalimin e terrorizmit? Ne gjithmonë kemi qenë për paqen, për dashurinë, mirësinë, ne gjithmonë do jemi kundër terrorizmit, kundër çdo të keqe të njerëzimit. Dhe cili është mesazhi juaj? Mesazhi im paqe, dashuri dhe mirësi. Atëherë, ndëshëm kronikën, komuniteti Bektashi duan të ngritën në nivel bashkësisë fetare. Megjithatë, ka disa pengesa të cilat opinioni i gjerë nuk i din tarikatët, bashkësitë. Çka është çështja e deputetit? Aktualisht, në Kosovë ekzistojnë 6 bashkësi fetare. Po. Tani bashkësia, ose si me thonë disa probleme për kërkesat të komunitetit të tarikateve, që janë në projekt ligj, në dëgjimin publik dhe kërkesa e komunitetit bektashian, po ashtu në dëgjimin publik, do të thotë përfaqësuesi i tyre që është
zoti Lama nga Gjakova, që është me qendër në Gjakov, pra ky komunitet, kanë pas një kërkesë që edhe ata të jenë bashkësi e veçantë, bashkësi fetare. Në parim, për gjithë ata që nuk e kanë përcjell dëgjimin publik, që ndoshta mediat e kanë transmetuar një pjesë, bashkësia tarikateve në parim i përkra, por ata e kanë një problem, se konsiderojnë që është në ligjin bazik, në një 6, pika 6.2, e konsideron, do në thotë, me statut të tyre, të bashkësisë tarikateve, konsiderojnë edhe komunitetin bektashan brenda, si me thonë, brenda familjes. Do me thonë, po flasin për ligjin bazik tani. Kurse në projektet që neve kemi në dorë, nuk është. Pra, kjo është dilema. Ne tani, si deputet, si antar të komisionit, në mbetet prapë se synimi jonë nuk është për ta bërë një ligj në interes të një bashkësie fetare. Ne jemi të përkushtuar, sikurse edhe qeveria e Republikës Kosovës, se para se me ardhë deputet, projekt ligji punohet nga gjithë përfaqësues e bashkësive fetare, konsideroj që edhe atje janë marrë dëgjime publike dhe të gjithë i kanë pas përfaqësues, sa na u ka thonë edhe aty. Po megjithatë edhe neve, edhe mas këtij dëgjimi publik, unë ju tham të gjithë përfaqësuesve, prap do të thrasim dëgjime publike. Dhe derisa ta kemi një pajtueshmëri të plotë të të gjithëve, ne nuk do ta çojmë ligjin përpara. Mirë, po për shembull, interesi jonë është me shku ky ligj. Sipas përfaqësuesit të qeverisë, për shembull, ata kërkojnë më hek numri antarëve, po vetëm mi pru listën e personave për më bën bashkësi. Tash po flasim për diçka tjetër. Do të thotë, jo, po, kanë drejt për po flasë bektashia më shumë se 50, për shkak bashkë për të njëjtën tim po folim. Po, vetëm se është numri, do të thotë, i regjistrimit dhe numri i bashkësive është diçka tjetër. Për qytetarët po flasim. Do të thotë, numri i bashkësive, do të thotë, aktualisht janë 6, mirë po është një komision i pavarur, i cili do ta ketë zyrën në kuadër të zyrës së kryeministrit, i përbën për 7 antarëve, që edhe bashkësitë fetare ka një përfaqësues, 3 janë deputet nga Parlamenti i Kosovës që të drejtën e ka me zgjedh kryetari, e tjerë, por thjesht tani çaj komision e ka mundësinë e regjistrimit të bashkësive të reja fetare. Që kjo nuk në fakt u alejon, kanë të drejt, edhe bashkësitë të tjera fetare me u regjistru. Misën e cilëve do të përfitonin edhe bektashit. Potencialisht, po them. Po gjithsesi. Do të thotë, dhe është një rrugë që absolut me gjithë këtë komisioni mundet me rregullu pa problem. Por edhe një herë, për ta sqaruar, komuniteti bektashan kërkon që me qenë numër si me thonë 7 tani. Mirë po, neve si deputet edhe njëherë pa e sqaru mirë këtë pikë dhe pa do t'i thrasim, unë ju tham këtu që do t'i thrasim prap, edhe pse jam një antare komisionit, por tash si antare komisionit tham që do t'i thrasim bashkarisht edhe njëherë, edhe përfaqësues e komunitetit bektashan, edhe përfaqësues të tarikateve, derisa të bim në ujdi, ne nuk jemi të interesuar për të shku me procedura të shpejta, sado që është interes i vendit, është interes i bashkësive, të gjitha bashkësive fetare në Kosovë, sepse në fakt ekzistojnë këto bashkësi fetare, por me ligj nuk janë dhe thjesht nuk janë të legjitimuara. Prandaj ky është interesi jonë, interesi i qeverisë, por interesi edhe i komisionit për ta bërë këtë ligj funksional të zbatueshëm në interes të gjitha bashkësive fetare. Atëherë, zonja Haxhiu, të nderuar përfaqësues të klerit fetar, ju falenderoj shumë për kohën tuaj, ju të nderuar miq, mund të na shkruani në target@rtklive.com apo ashtu në faqen tonë në Facebook, target vizitore të repriza e emisionit është nesër në orën 13. Emisionin mund ta ndiqni edhe në kanalin e RTK-s në YouTube. Natën e mirë.